Pjesë e ceremonisë së vënies së gurthemelit të objektit të ri shkollor në Krushë të Vogël ishin nxënës, stafi dhe drejtues të shkollës Krushë Vogël, banor të këtij lokaliteti si dhe kryetari i komunës Skuka, i shoqëruar nga drejtoresha e arsimit Vihet. Në një fjalë rasti, kryetari Skuka tha se në kuadër të angazhimeve në përmirësimin e kushteve për mësimdhënie dhe mësimnxënie, po fillojmë realizimin edhe të një projekti të rëndësishëm për edukimin dhe arsimimin e nxënësve të këtij lokaliteti. Të gjitha premtimet të cilët kemi lënë para 4 viteve, dhe kjo është një nga ato që bëjmë përtej premtimeve, nga se në fillim ne nuk kemi ditë gjendjen e shkollës në Krushë të Vogël, po me inspektimin e rrethonave këtu kemi pa që me të vërtet është një shkollë e vjetër dhe duhet të rregullohet. Prandaj kemi parapart në buxhetin e si vjetëm dhe tani me vënien e gurthemelit fillojnë punimet në këtë shkollë. Shkolla do të jetë një shkollë moderne, me klasa për parafillor, me laboratore për kimi, fizikë dhe biologji, me të gjitha kushtet për një mësimdhënie dhe mësimnxënie moderne në Krushë të Vogël. Përndryshe, si vjetë kjo është gurthemeli i tretë, nga se post memorialit dhe barezave të cilët do të marrin formën e dur dhe të merituar për martirët e Krushës. Me këtë gurthemel mendoj që kemi vazhduar investimet tona kapitale në fshatin i cili ka dhënë shumë Prizrenit, po edhe Kosovës, me martirët, me luftën e UÇK-s dhe do të vazhdojmë kështu edhe në të ardhmen. Drejtoresha e arsimit Vihet tha se objekti që do të ndërtohet do të jetë bashkëkohor që fëmijët e këtij fshati, i cili ka pësuar shumë nga lufta, të mësojnë në kushte shumë më të vëllitshme. Me të gjitha hapësirat që duhet t'i ketë një objekt bashkëkohor me kushtet e mësimit të shekullit 21. E që si të tilla arrin qëllimet e përbashkëta të Krushës së Vogël dhe Drejtorisë Komunale të Arsimit, e që njëherët ka qenë edhe një objektiv i yni i vënë në prioritet për t'i arritur qëllimit ku jemi sot këtu. Për më shumë, ne të gjithë e dim sakrificën e Krushës së Vogël në luftën e fundit. Ajo i dha shumë këtij vendi. Ajo meriton më të mirën nga ata që gëzojnë lirinë sot. Kosova si shtet, por edhe Prizreni si komunë, ka bërë dhe do të bëjë më të mirën për Krushën e Vogël, për banorët e saj, edhe më shumë për nxënësit e saj. Kështu duke sjellë një objekt shkollor me hapësira e kushte moderne, të cilat padyshim ngrisin cilësinë në mësimdhënie e mësimnxënie. Drejtoresha e shkollës Shpresa Sheu e vlerësoi të rëndësishëm këtë projekt, duke thënë se institucionet duhet të mbështesin sa më shumë banorët e këtij lokaliteti. Ka kohë që kemi pritur dhe është obligim institucional. Fshati ynë që i dha shumë jo vetëm komunës së Prizrenit, por gjithë Kosovës për lirinë që gëzojnë. Sot, kur po vihet gurthemeli, ne nuk mundemi pa kujtuar më të dashurit tanë dëshmorë martirë. Nuk mundemi pa kujtuar nxënësit që ende ishin në bankat shkollore kur armiku u amori jetën. Pa kujtuar mësuesin e shkollës son Selami Shehu. Po sot ne kujtojmë se nga bankat e kësaj shkolle kaluan mbi 100 nxënës pa prindër. Baballarët e tyre dhanë jetën për këtë ditë që ne gëzojmë sot. Është dashur me rilindë jetën në fshat e në shkollë dhe si proces dal nga dal kemi ardhur këtu ku jemi sot. Ne u jemi shumë falenderues e mirënjohës të gjithëve që kontribuan në mënyra të ndryshme, që nga pavarësimi i shkollës e deri në ditët e sotme që po gëzojmë sot gurthemelin e shkollës. Objekti i ri shkollor do t'i jep pamje tjetër fshatit dhe do të krijohen kushte të duhura për mësime e aktivitete tjera. Ndryshe, kostoja e këtij projekti kap shumën e 450.000 eurove, ndërsa dinamika e punimeve për ndërtimin e godinës së re shkollore pritet të realizohet brenda 300 ditësh.